Një ditë e zakonshme e Bekim Kovaçit fillon që në orët e hershme, sepse në këtë mënyrë ai kujdeset që sa më herët të hap zejen e tij. Profesionin e falketarit Bekimi nuk e braktisi që nga mosha 13 vjeçare, kur me këtë profesion fillimisht po merre i gjyshi i tij e më pas edhe babai. Faleminderit Pik Sport më qeni ja për vizit, ju faleminderit shumë. Une si me kitë zanat mirë na do më hopi 13 vjetë. E ka e tonë kemë pi ta shetim i kemë pi pe bab gjyshit, po ne se ka punu pi bab gjyshit, ka ta gjyshit ka punu i zanat, bab gjyshe e baba në vazdija kështu me rëndë. E kemë dhe më hopi ta shetim. Kitë zanat e tonë pi 13 vjetë dhe po më që ju një punu. Po punu me bab gjyshin, kështu që me kalon të njaj ta shetim mi, me kalon. Me zejen e falkatarit nuk merren shumë njerëz, sipas Bekimit në komunën e Marishevës, ai është i vetmi falkatar, por edhe pse i vetëm, ai thotë se përfitimet nuk janë të mëdha dhe se verehet ndryshimi nga vitet kur këtë profesion e ushtronte gjyshi dhe babai i tij. Sa e diktën komunë Marishevës janë vjeçunë këtu. Përfitime një rrugë mesatare është, nuk është shumë, por një rrugë mesatare del. Për një bojtë familje. Bekimi tregon për vështërsit që shoqërojnë në këtë profesion, që zakonisht verës janë më të mëdha, derisa shihet një rënje interesimit për mjetet bujqësore, kjo për arsyen se po punohet me pak në bujqësi. I fështirë është, me punu o i fështirë i rënë, dhe më thonë, që ta shi, ju vujdo këtë letë kjo profesion, amë për mu o i fështirë. Verës është ma i zëshmë, sa o temperatura shumë e lartë, a që shëtimit është ma pa më punë nuk orë, timit nuk pa punë. Dhe më thonë, fillim pranë verës edhe kështë ka gjysi, gjysa verës, është një sezon, a timit jo. Timit aty këtu, dhe më thonë. Ai po ashtu tregon edhe faktin që në këtë profesion arrin të mbaj familjen, por që nuk është e letë të mbahet familja me përfitimet që sjell kjo zeje. Bobe dhe babgjushje kanë pas ma fështira tëre, se tëre nuk kanë pas teknik dhe me thonë elektrike dhe me thonë për me rrujnë shti, shtu që kanë përnu krejt me dalt, me zjamë, i kanë gjithdo që e ka vyrë, me zjamë, i kanë përnu. E kështu ka dalë teknika rejt, ashtë ka dalën për me shfajse, me gjithë shkat, ashtë ka dalën teknika rejt. Një sukses në punën e shti ishe dhe mardhenjët e mira me bashkëfshatarët, të cilet e kanë beshtetur gjithmonë duke i dhenë beshtetje të pashoqe dhe në profesionin që e ushtronë. Falëndit me kushi e qoj mirë, me katon e qoj mirë, kështu që edhe me komunë të Marishevës nuk kom problem me kërkoni. Dhe i sësë kom pos problem s'ke një pos me kërkoni, gjitho sa në regull ka shkohën, onë të shkohën. Që tash për momentin jem vishë dy shpi, jem na dëmë të antarë jem këto me familje, bobën e kom 94 vjetë, dhe më thonë në dytë i mu i ka në 94, gjo në otë zë kom arena është pathë mi, vishë me shoqe, a para lutë e mi kon 7 shpi, mi kon, po ata mi gjallarë të vlasnija e ndorë jashtë, që jem kone për puna, po kojnë hi mos të mëshme, kanë dorë jashtë, dhe dorë me dorë jashtë. Po one, si person, si minoritet e i këmësisë Rome, one kënë i vetin, për shama, adit si, që shme thonë, pjese e minoritetit, one të leja rritë në boa babqysh në sme posë, për bjamë. Bekimi rëfen që profesionin që po e ushtron nuk do të alekur, dhe se shpreson që në të ardhmen edhe femijet e ti të atreshegojnë këtë profesion. Jo, dekorin se mbylli. Dekorin se mbylli, pas punë që unë pi 7-7 e gjysë jem këto, deri, mbromi, dhe më thonë, jem qilë këto. Pa vëndet, s'ka kur gjo. E kom, dhe më thonë, tash e kemi, kom vëndet, jem i lirë, me gjdo sen jem i lirë, kom respekt me kushi, me katon, me shok, me gjithë. Në fond, a i dha një mesazh për të gjithë sërinjet që po i lën vendin dhe po shkoj në mërgim. Po ju kësha bon apel rinjës. I shala kanë shnetën, shtu që thashe dhe ma herët ta padoni për një kashore bukë, ma një jetë ma të lumë tërën, ma të një tërën, ma se për me këto përshinje dhe vetë me 200 euro, 220 euro rrugë nuk pja spritë mësojnë kushet e familjes më sporje. Se leta një të vetat, Po i shola dhe zoti këthilët dishka rrugullohet e stabilizohet dishka gjendja e nërën rinia se përri me merë është. Zeja e falketarit vite me parë kishte qenjëra nga zejet me fitimbrurse në vend,
por në vitet e fundit ashtu si edhe zejet e tjera, edhe te kjo zeje është par një rënje e dukshme.